Kam se ka marr fund? E, mund të shpjegoj. Loja jote i bëri vetëm të fitojmë pak kohë. Jo, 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 të lutem. Do të marr kartelin të mirë dhe do të kthehem sezonin tjetër. Kurse ti nuk. Si, po ky çfarë është? Një tjetër nga ta sushte të utërrem? Po! Edhe te ky ka voglush brenda! S'kemi, voglush! Jo! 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 Ah! Ozot!